Mendon se e zgjedhur dje në kryet Partisë Demokratike, në fakt ngjan gjithmonë më shumë si një rrugë qorre, që nga do që ti biesh në fund të nxjerr askund. Je nisur drejt rrugës askundit, po ke marrë me vete edhe ata të gjorë që të ndjekin, edhe i ke mbyllur çdo shteg e çdo rrugë Partisë Demokratike dhe opozitës së këtij vendi, sepse këtë ke bërë gjithmonë ti. Ti për veten tënde, për familjen tënde, je i gatshëm të djegësh jo partin, por Shqipërinë. Nuk e ke problem, e ke dëshmuar dhe në të shkuarën. Dhe kur del flet ti për lirin e medias, uroj që mos t'i vi kujt në këto karike të ulëri, sepse dhe përmën ti e diramën si në krye të regjimit, por Edi Rama është simboli i gazetarit të dhunuar nga regjimi yt. Koa kur selit e gazetave digjeshin. Sali ka kaluar dhe ka ikur me ikjen e Sali Berishës nga presidenti Republikës. Koa kur gazetarët plagoseshin në protest ka shkuar me ikjen e Sali Berishës nga kryeministri i këtij vendi. Koa kur televizionet u vieshin shiritat, u shkonin tatimorët e derët dhe u blokoheshin llogarit bankare e Sali, ka kaluar me perëndimin tënd dhe me ikjen tënde nga pushteti. Por nuk duhet harruar një gjë. Të gjitha të zezat që i ka ndodhur medias dhe lirisë së medias në këtë vend, janë pjesë e damkës që të zhvën ty mbi minimin e demokracisë në Shqipëri. Dhe është sot e habitshme se si mund flitet për politizim të amës, e të flitet për një kryetare ame, si da ka një 10 vjet pashkelur në selin e Partisë Socialiste, kur nën kryetarja e amës u zgjodh nga këta deputet që ishin këtu e sollën këta propozimin, është sot. Apo është aty, ishte Telana, është Telana, nuk e di, këshilltare e kryetarit të Partisë Demokratike, sot nën kryetarja amës, dhe sollët ju propozimin. Po sigurisht që kjo lloj hipokrizie as quhet nga ju dhe as mund quhet se ju keni bëma shumë të rënda në raport me median. Mund të thuash, unë nuk dua të flas këtu për zonjën Krasniqi, se puna e saj flet vet. Në 4 vitet e shkuara ka qenë drejtuese ATSH-s dhe nuk ka ne avokat mbrojtës këtu, ama kjo punë këtu në kuvend që ngrihet njëri që është i damkosur ndërkombëtarisht për raportin e tij me lirinë, me lirinë e medias dhe të gjitha liritë e tjera. Nuk, o flamur, por nuk e kuptoj, pse je rria që afër atij sa dukesh si shkopi i flamurit? A ka mundësi të rrish në pozicionin tënd aty ku të ka hije rria aty ku je? Tani, është e habitshme se si mund të ngrihet një njeri i tillë këtu dhe të flasente, dhe me një entuziazëm të shtuar, i ka dhënë entuziazëm fakti që mundi partinë e tij. Mund të gëzohet një njeri se ka vënë poshtë, i ka vënë shkelmin fytë partisë ti. A mund të ndodhi kjo gjë? Po zgjedhjet në parti i fiton të dhe Luli. A i fitoj Luli në qershor në vitit kaluar nga fitorja në fitore. A doli Luli dhe tha, ja ku jemi, tha, beteja të reja na presin. Beteja sa po kishte filluar dhe për Lulin, për të fituar beteja në një parti që ka 31 vjet që sundohet prej teje. Po për këtë pas keni luftuar ju të gjithë. Po mirë që ti na ke lënë Sali, po këta të tjerët që janë gjallë, çpun kanë që të ndjekin ty? Dhe thua vazhdimisht që nuk dëgjohesh, flamur. Thua vazhdimisht që kanë frikë prej meje. Zoti Noka, ju lutem, jo nga vendi. Ku ka sot në Republikën
e mund ta mbrej, ku ka sot në Republikën e Shqipërisë kundërshtar më të mirë se ty për ne? Ku ka sot në Republikën e Shqipërisë një kandidat më të mirë për kryetar? Ne ku ta gjejmë t'jeni ju përballë? Ku ta gjejmë? Po nuk e meriton Shqipëria këtë fytyrë. Nuk e meriton Shqipëria këtë degradim, nuk e meriton Shqipëria këtë opozit, nuk e meriton ky kuvend këtë debat. Nuk e meriton ky vend këtë katandisje. Se kur jeni në pushtet me kërbaç mbi median e keni dëshmuar mandat pas mandati e vit pas viti, dhe kur jeni në opozit, çfarë bëni? Ju jeni kontribusit më të mdhenj të problemit më madhor që ka sot media. Dezinformimi dhe fake news. Ju jeni prodhusit, ju jeni fabrika më e madhe e lajmeve të rreme në këtë vend. Kur jeni në qeveri, përdorni kërbaçin dhe mblidhni, akumuloni për dhjam, për kohën e opozitës. Kur jeni në opozit, përdorni parat e krimit, përdorni deri edhe gjakun që keni derdhur në Shqipëri për pushtetin tuaj, për ato para, për të financuar sot televizione, portale, rjete e gazeta të cilat kudërmojnë në Republikën e Shqipërisë. Sipas një raporti të Bashkimit Evropian për lirinë e medias në Ballkanin Perëndimor dhe në Shqipëri, problemi më i madh këtu është dezinformimi nga aktorë me interesa të posaçme politike dhe ekonomike. Nuk po them për ndikime të tjera, se keni filluar akuzoni njëri tjetrin për ndikim rus, po unë s'po i hy kësaj se ju jeni më të mirë në akuza që i bëni njëri tjetrin se ç'mund të jemi ne ndonjëherë. Po flas për ndikimin e drejtë për drejtë. Ju parat që i keni vënë me korrupsion madhor deri në vrasje njerëzish, i përdorni sot për të ndotur mjedisin mediatik, pa asnjë kujdes për gjuhën, pa asnjë fre moral, pa shpifje për linçime e të tjera që njerëzit mund të mos i thonë, po i din shumë mirë, prandaj ju kanë lënë aty në cep, prandaj nuk ju japin votën, prandaj mbyllin veshët dhe sytë kur dilni ju, prandaj ju durojnë. Durojnë me zorë, bëjni ato shfaqet brënda partis tuaj, shkojni hidhini sy, hidh syve njëri tjetrit, por nuk i hidhni dot sy njerëzve të këti vëndi, nuk i hidhni dot sy të rinjve të këti vëndi, njerëzve që punojnë, ata që duan një të ardhme. Kur ju fyeni e shani në media me atë gjuhë që dhe sot lexova nga njëri të tjetri, mos mendoni se krijoni të njerëzit do një pëlqyshmëri të madhe për alternativën tuaj, përveç se thonë, aman, më do i durojmë. Do i durojmë edhe këto 3 vjet, derisa të shkojmë prapë të japim votën dhe të na hiqen sysh një herë mirë. Kjo është e vërteta që ju nuk doni ta pranoni, sepse liria e medias mbi të gjitha ka të bëjë me kapacitetin dhe aftësinë e dikujt për të bërë diçka të mirë me lirinë. Ju nuk dini ç'të bëni me lirinë. Ju keni 31 vite që bërtisni liri, liri, demokraci, demokraci, dhe ju jeni shfaqja më e shëmtuar e mungesës së lirisë, e mungesës së produktivitetit të lirisë, sepse ju e shini lirinë si një mundësi për të shkelur këdo, për të zgjesuar kundërshtarin, për të thënë fjalën e fundit, për të bërë gjën e fundit. Dhe nuk e shini lirinë si një mundësi për të ndërtuar. Dhe nga këtu buron edhe mungesa e besueshmërisë së mediave tuaja. Se ju në rastin më e të parë, kush ju del për para dhe kush ju cënon minimalisht atë kufirin tuaj, 2 metra katror aty në këmbët tuaja, ju jeni gati ta hidhni qenve, tjetë edhe juaj, s'ka rëndësi, jeni gati t'i vini në shpinë këdo pseudo gazetar, këdo portal, këdo rjet, këdo media, këdo televizion, duke ndotur mjedisin e të gjithve, e të gjithve. Ky është raporti që ju keni ju me mediat, dhe asnjë raport tjetër, prandaj ju nuk mund të prodhoni gjë, as në televizione, as portale, as në politikë. Këto janë të lidhura pas gjithshmërisht me njëra tjetrën. Dhe frymëzuesi i kësaj kulture është ai që ngriti kupën dje. Po aty kup s'ka, aty kampionat nuk do të ketë,
aty është një loj ping-pongu mes jush, që pas tre vite shpodhen zjedhe lokale tashme, do marri për gjyqen e merituar. Nuk jeni ju gati, ti afroeni as një loj pushteti, dhe ndjes pas pushteti juaj.